Më shumë gjëra të përbashkëta, normalisht do krijosh një raport më të mirë, më të imtë, më të fortë. Nëse me një person ti ke gjëra më pak të përbashkëta, ke me pas më të vështirë. Kaq. Po, Po ti nuk do të më ndryshu si njeri. Po, ama këtu hin edhe loja, e ti për lojë mundesh me ndryshu. Absolutisht. Që, apo den, kështu që this is boom bam. Unë ajo e ka një Po, për mua e ka një fytyrë sepse ajo është tu tregu vetëm veten si person. E të kuptu, e këshymi ketë një në qetrin, kisha bo bashkë, bo. Po pe kuptoj, po ti prapë se prapë përqindjen tonë e kemi kallzu Po prandaj tha Edi, ndryshe jemi me gjithë, sepse ndryshe është niveli i raportit me gjithë. Nuk e tha Edi që ndryshon karakteri me gjithë. Okej, unë e flas me Edin, s'ke nevojë me dalë, avokati Edit nuk je besoj. Ed, unë vetëm shtova diçka, t'ja kallzoj për respekt, nga që nuk ishte këtu. Unë e besoj që këto secili ka një fytyrë, ama te pjesa ku ti the secili ka raporte ndryshme, unë jam dakord që ke raporte ndryshme, por raporti ndryshme nuk duhet me ardhë prej ndryshimit karakterit njeriu, duhet me kanë i njëjti karakter, e masanej bëhet raporti. Do të thënë, po ti për shembull që shoh unë ty, unë nuk besoj që ti e ndry, nuk e ndryshon personin tan në bazë me të njerëzve. Thjesht ke gjetë afërmitet me secilin ndryshe. Po, jo, po, unë e pata fjalën se ti, unë emocionet nuk i shfaqi emocionet me çdo person këtu. Po, jashtë, po, tamam. Unë po mendoj në po, shumë në rregull. Shumë në rregull. Në çfarë aspekt po mendoj? Emocionet e gjërat e mia nuk i shfaqi me çdo. Fjala ndryshe kuptimin e raportit Po, pra, po deshta vetëm me cek që mos keq kuptohet, atë se mund tani keq kuptime. Jo, ai tha shumë pastër. Bëhet një analizë e thellë, gjë secili ka pak drejt. Apo dhe nëse shkojnë ato elaboru te për shumë, kështu që ti jep shumicën e mendimit, atëherë masani publiku vlerëson. Ajo fakt, po jena po mendoj që jena shumë të Cili banor të ka zhgënjur më shumë dhe me çfarë? Okay, anglisht. Who's the one Because I want to understand everything what we talk. Yeah, who's the one that disappointed you the most? Who disappointed? Okay. Për zotin, mu nuk e më zhgënjen absolut kur njoni, pasi që nuk i ngriti pritshmëritë për asë njonin, pres gjithë sem për gjithë secilit, pasi që jena në loj, kështu që s'jam i zhgënjym për asë njoni për juve. Nëse veç isha kon, e kisha thonë pa menu dy herë se nuk e kam atë problem, po nuk jam i zhgënjym për asë njoni për juve. As unë s'jam e zhgënjyme për asë njonit. S'jam e zhgënjyme për asë njonit, se nuk pres. Pres gjithë shka? Pres gjithë shka për tyne, nuk pres që mos më tradhtu, mos më... I get it, po. Kështu që... Edhe unë është e njëjta përgjigje, kupton, është e njëjta përgjigje, është kena kohë shumë të shkurt, edhe nuk është se ka na pas shumë situata me pa një zhgënjim ose diçka nga një tjetri. Nuk është se jam i zhgënjym nga një banor, edhe funi i funit, edhe në qoftë se ndodh një situatë, e marr në kuadër të lojës, kështu që nuk më zhgënjen. Okej. Po. Unë për veti kur kom ardhë këtu, që të pyetje ja kam bo vetës, a kam më zhgënjy dikush? Unë personalisht edhe më ndodh, Ky bashkëngjit në Ilirit, nuk e marr, unë e marr si lojë edhe e marr fair play. Ndodhi që ndodhi, a kupton. A keq, a mirë, unë e këshyri tash me reflektu me vetën. Kështu që zbesoj edhe nuk ka më arritur kush mu më zhgënjy, edhe në zhgënjë, veç e kallzon fytyrën e vet. Kështu që mu s'm prek ai sa. Okej. Jam njëjti mendim si Toni. Okej. Geto? Tepër vështirë me më zhgënjy mu, do më thonë jo. Po. Alba? Ashtu si që jemi raft në jetë, jo vetëm lidhje me lojën, po edhe në lidhje me jetën jashtë kësaj loje, nga eksperienca që kemi formu deri tani, unë mund të zhgënjem vetëm nga familja ime dhe vetëm nga personi që unë e du, se vetëm nga ata kam pritshmëri. Ndërsa sa i përket lojtarëve këtu dhe gjithë njerëzve jashtë jetës time, nuk kam asnjë pritshmëri se çdo kush mund të të zhgënjej. Çdo kush ka problemet e veta, hallet e veta, gjërat e veta që në fund ditës do shofe veten e vet dhe çatin e shtëpisë vet. Okej. Dhe ndoshta në këta momente ndihem vetëm pak e zhgënjyme nga vetja. Okej. Po jo në atë sens që ju e kuptoni. Do të ti nuk e di çfarë sensi e kupton, të lutem mos paragjyko Alba. Të lutem mos paragjyko, okay? Zhgënjyme nga vetja për një arsye se kam mendu se, s'e dim. Të kuptojmë, besëm që të kuptojmë. Do të mirë kuptohesha që nuk jam fals. No, vetëm mos paragjyko Adin, jo nuk do ta kuptoni kështu të lutem Adin, se është pak Mendova se jam mirë kuptuar që nuk jam fals dhe akoma vazhdoni të keni të njëjtin mendim. Është në rregull. E Bia të lutem. Hajde, shpejt. Yeah, I was in So, banjo. who's the one that dis... E mbarova Alba? Kisha një pritshmëri që do mendonit se vërtet jam origjinale. Okej. Edhe Po, unë ta thash. Koherencën time. No, unë ta thash, ti e vet. E kushtrim sepse unë me... Aha, oh, okay. In this table. What was the question? Who disappointed you the most? And with what? And sit down, please.